Tanket perëndimore dhe pajisjet ushtarake të kapura nga forcat ruse në Ukrainë u ekspozuan në Moskë. Ushtarak të lartë rus shprehen se ndima perëndimore nuk do të ndalonte atë të fitonte luftën dhe këto armatime e vërtetojnë këtë fakt. Rrath të gjata njerëzish u krijuan atë që ishte një fest publike për një majnë në hyrje të ekspozitës të titulluar Trofete Ushtrisë Ruse. Historia po përsëritet, a Ministria Ruse e Mbrojtjes në një deklarat duke shtuar se Bashkimi Sovjetik në vitin 1943 kishte ekspozuar gjithashtu tanke dhe pajisje të kapura ndaj ushtrisë gjermane. Shfaqja e Moskës, e cila përfshin tanke amerikane, gjermane dhe franceze të furnizuar në Ukrainë, erdhi disa ditë pasi SBA-ja miratoi një paketë ndihme prej 61 miliard dollarësh për Kievin dhe pasi Rusia bëri disa fitime territoriale të shpejta, por në rritje në Ukrainën lindore, në një kohë kur forcat e Kievit thonë se ka mungesa të municioneve dhe fuqisë punëtore. Ne ndjejmë mungesën e personelit pasi qëndrojmë në të njëjtat pozicione për një kohë të gjatë. Do të doja të largohesha të paktën për një javë dhe të pushoja, por vazhdojmë të punojmë për aq kohë sa duhet. Dhe mos harroni se njerëzit sëmuren, plagosen ose kanë situata familjare për të cilat ata duhet të largohen. Ukraina po përballet me avancimin e trupave ruse në veri perëndim të qytetit Avdivka, i cili ra në duart e Rusisë në shkurt dhe rreth qytetit të Chasiv Yar, të cilin komandanti i lartë i Kievit thotë se Moska dëshiron ta marrë deri më 9 maj, për vjetorin e fitores së Rusisë në luftën e dytë botërore.